Ik pej policis. Klepto in this bitch. Ka pos pak një katili me ritmin e rrugës, e tingullin e trente. E pse thojshin grupi TBA nuk po guxon me ardh në Kosovë, Ja, pas pas si ka unë. Se erdhën pra masanej? Si shtë herë na me myt këtë beat. New York City, they never sleep. Kush e mon lit, Prishtina lit. A ju kanë edhe i flesht e shojke me non e familja, apo kupton? Po. Që e rrejshin, jo, po dojna me bu koncert, jo, nuk si bishin pare, jo. Grupi, jam prishë, jam në, jam dreqe, jam në, unë, Qa ty i ki një 10 kila në shtrat. Mi nis për berat, qëtash edhe pak. Na ki repera që kanë linë 2003-ën, 2002-ën, apo kupton? Edhe ai vjen të shonë ty, like, Duda. Is that a question? Ik pej policis. Ky emision mundësohet nga Enzo Attini, Dedia Group me Extra Latte Cafe, Golden Eagle, Ujselita, Heps, Muscle Gain Albania, Best Apartment, Byshtot Gaming, Mates.